Më e keqja e valës së dytë të pandemisë së koronavirusit ka kaluar në Francë, këtë e tha presidenti Emmanuel Macron gjatë një fjalimi të shumëpritur televiziv, ku njoftoi zbutje të kufizimeve që nga kjo fundjavë. Prej disa javësh vendi është në izolim barkomtar, por Macron tha se do të lejonin rihapjen e dyqaneve për Krishtlindje dhe se qytetarët do të mund t'i kalonin festat me të afërmit e tyre. Megjithatë, kreu i Elizesë shtoi se restorantet, kafenet dhe baret do të qëndronin të mbyllura deri në 20 janar. Për të shmangur një valë të tretë infektimesh. Nga e shtuna do të ketë shumë ndryshime. Pikë së pari, shëtitje dhe aktivitetet në ambient të hapur do të jenë të lejueshme në një rreze prej 20 km nga shtëpia. Do të lejohen grumbullime deri në 30 persona. Dyqanet dhe shërbimet të tjera do të rihapen të paktën deri në 9 të mbrëmjes, duke respektuar masa strikte anti-Covid. E njëjta gjë vlen edhe për librarit, dyqanet muzikore dhe bibliotekat. Franca është në lockdown që prej 30 tetorit, edhe pse ai ishte më i zbutur se sa izolimi gjatë muajve të pranverës. Trendi pozitiv i rënjes së infektimeve ditore dhe shtrimeve në spital, shoqëruar me trysninë e lobit të biznesit për të shmangur një katastrofë ekonomike, detyruan qeverinë të niste me lehtësimin e masave sa më shpejt. Macron njoftoi gjithashtu se nga fundi i dhjetorit ose fillimi i janarit do të niste fushata e vaksinimit, duke e filluar me të moshuarit dhe grupe të tjera të rrezikuara. A i tha se vaksinimi nuk do tjeti detyrueshëm.